Si të largoni stresin me një ushtrim të thjesht. Të shohësh qirinë të njohur si Tarataka Sadhana. Është një ushtrim meditimi që na kërkon të përqendrojmë shikimin në flakën e një qiriri. Përkthyer lirshëm, ky ushtrim quhet vështrim ritual dhe është një praktik popullore meditimi në Indi. Qirinjt konsiderojnë të dobishëm në praktikën e meditimit, sepse, ndër të tjera, ata na ofrojnë një pikë të lehtë fokusimi. Prandaj, është më lehtë të përqendrohemi dhe të largojmë mendimet ndrydhëse nga mendjet tona. Gjithashtu, vetëzjarri ka fuqi të magnetizoj shikimin. Sekreti është të mbani flakën në nivelin e syve dhe të zgjithi një qiri që digjet nga dalë. Mundësisht dyll blete të pastër dhe jo me aromë. Meditimi me qiri konsiderohet një zgjedhje ideale për fillestarët. Si bëhet? Ndizni një qiri dhe fikni dritat në dhomë në mënyrë që flaka e qiririt jetë e vetmja pikë qendrore në dhomë. Vendosni qiririn në një tavolinë dhe uluni në dysheme në mënyrë që flaka të ketë nivelin e syve. Qendroni dy hapa larg qiririt. Merni disa erë frymthellë dhe relaksoni tensionin në trup. Përqendrohuni tek flaka dhe largoni mendimet që ju vijnë në mendje. Mbajeni këtë pozicion për 10 minuta. Me praktik do të përmirësoheni. Metoda Trataka Sadhana është treguar të jetë efektive në lehtësimin e shpejtë të stresit sipas ulumtimit të botuar në revistën ndërkombëtare të kërkimit të rikthimit të informacionit. Koha ideale për ta praktikuar këtë formë të meditimit është nata, por edhe çdo herë kur ndiheni të friksuar, të mbingarkuar dhe të stresuar.